Më parë askush nuk ndalonte në Tepelen, por kjo zonë do të përsoj transformim, premtoi kryeministri Edi Rama pas ndërtimit të bypassit. I pranishëm në inaugurimin e nisjes së punimeve për bypassin e Tepelenës, kreu i qeverisë u shpreh se paratë taksapaguesve shqiptar do të shkojnë për një infrastrukturë dinjitoze. Është një proces transformimi rinjësor dhe është në rrugën e kthimit të potencialeve të vetë të jashtëzakonshme në burim zhvillimi ekonomik dhe social pas dekadash tëra harrese dhe braktisje ku askush nuk ndalonte në Tepelen dhe ku gjithkush donte vetëm tikte nga Tepelena. Bypass i Firit dhe të Vlorës janë dy projekte të tjera të cilat janë premtuar e nuk e janë realizuar deri më tani. Kryeministri Rama u shpreh se bypassi i Firit realizohet brenda 2019-s, ndërsa i Vlorës do të kërkojë më shumë kohë. Bypassi i Firit dhe i Vlorës, ministri e ri shpjegoi, tani më janë në procesin e rilidhjes së kontratave, pasi u detyruam t'i anullojmë kontratat abuzive të lidhura, pasi u detyruam të rishikojmë projektet krejtësisht pa logjik të bëra, dhe pasi në bashkëpunim me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, rimodeluam skemën e financimit të tyre. Bypassi i Firit do të jetë gati për sezonin e ardhshëm turistik, ai i Vlorës që është një vepër më komplekse do të marrë edhe pak kohë më shumë se sa ai i Firit. Aeroporti turistik i Sarandës është një tjetër projekt i planifikuar nga qeveria e majt. Jemi në proces dhe shpejt do finalizojmë kontratën për të ndërtuar aeroportin e ri ndërkombëtar të Vlorës dhe kemi nisur procesin për të bërë të gjitha vlerësimet e nevojshme për të ndërtuar dhe aeroportin turistik të Sarandës, që sigurisht, duke pasur parasysh edhe gjithë të transformim infrastrukturor në gjithë qarkun e Gjirokastrës, do të jetë një shërbim i shpejtë dhe i drejtë për drejtë dhe për gjithë banorët e kësaj zone. Në këtë inaugurim Rama foli edhe për rrugën Thuman Kashar, Orikum Llogara, rrugën e Thethit, duke nënvizuar se ne nuk do të bëhem dallueve elektorale e pastaj do ikim nga sytë këmbët.